E quan tentativ për grushtetin ndryshimin që Mazhoranca I bëri me 86 vota ligjit për betimin antarve të gjukatës kushtetuese. Si pas ndryshimeve të fundit ligjore, Ilir Meta ka fat 10 ditë për të thirrur në ceremoninë e betimit një antar të kësaj gjukate, në të kundërt, a I mund të qoj betimin me shkrim. Në konferencën e jashtëzakonshme për shtyp, kreu I shtetit deklaroi se nuk ka për ta pranuar kurrë këtë ligj dhe paralajmëroi se do të jetë personalisht në tryezën e Komisionit Venecias për këtë çështje. Përmbajtja e këtij ligji, të votuar me kaq urgjencë nga kuvendi, vunon në mënyrën më flagrante nenin 129 të kushtetutës dhe njëkohësisht të gjitha parimet themelore kushtetuese të shtetit të së drejtës dhe ndarjes dhe balancimit të pushteteve. Votimi këtij ligji është një tjetër atentat I rënd I Mazhorancës ndaj kushtetutës me qëllimin e vetëm kontrollin mafioz të procesit të emrimeve të gjyqtarëve në gjykatën kushtetuese. Ky ligj synon vendosjen e këtij procesi nën kontroll politik të rilindjes dhe të nxi integritetin e çdo antari të ri të gjykatës kushtetuese, duke dhënë mesazhin se çdo emrim në këtë gjykatë do të kalojë vetëm përmes testit të besnikërisë politike. Kjo nuk do të pranohet kur nga presidenti I Republikës. Ky nxitim në panik I Mazhorancës për të vendosur para faktit të kryer Komisionin e Venecias dhe për të kërkuar atij të përjashtonte nga objekti pikrisht këtë ligj për cilin e kishte ftuar 2 muaj më parë, është një fyerje shumë e rëndë që I bëhet organizmave të Këshillit të Evropës në tërësi, Komisionit të Venecias në veçanti, por edhe ambasadave dhe ambasadorëve që I dolën në krah Mazhorancës për të kërkuar thirrjen e Komisionit të Venecias për këtë çështje aq të thjeshtë sa që është vetë abetarja. Si përfaqësues I unitetit të popullit dhe si kreu I shtetit, I kërkoj ndjes Komisionit të Venecias që u keq përdor në këtë mënyrë nga Mazhoranca në funksion të mbulimit të realizimit final të grushtit të shtetit. Por njëkohësisht dhe I siguroj se Republika e Shqipërisë, edhe pse po përjeton gjendjen më të rëndë të kapjes së shtetit, të paktën në kontinentin ku jetojmë, nuk do të pranoj instalimin e grushit të shtetit përmes ndryrimit të institucionit më të rëndësishëm të këtij shteti dhe të vetë drejtësisë gjykatës kushtetuese në një polici anti-kushtetuese të shtetit PPP. Pra, polici parti propagandë. Akuza ndaj Mazhorancës Ilir Meta holli edhe për paketën anti-KÇK. Presidenti është shprehur për ligjin e krye të KÇK-s. Dhe ky ligj që duan të bëjmë që në kundërshtim me kushtetutën, se ne teatër s'kemi apo në kuptimin kemi këto probleme me ndërtesë me këto, po rilindja është teatri dhe estrada numër 1 e këtij shteti dhe këtij populli. Është përgjegjësia ime të qëndroj atij betimi që kam bërë me dorën mbi kushtetut dhe me zemrën në kushtetut deri në datën 24 korrik 2022. Presidenti tha se ka fakte të reja të cilat do t'i dorëzojë në prokurori për thelluar më tej hetimet në vijim të kallëzimit që ai ka bërë në nëntor për kreun e Këshillit të Emrimeve në Drejtësi Ardian Dvorani. Për Ilir Metën, Dvorani qëllimisht e ka vonuar procesin e emrimeve të antarëve të gjykatës kushtetuese për të siguruar sipas tij mandatin e dytë në krye të Këshillit të Emrimeve në Drejtësi.